Jemi rikthyer përsëri në studio, miq pasi ndoqëm edhe materialin e mëparshëm dhe do të flasim për temën e ditës së sotme, do diskutojmë lidhur me problematikat e konsumatorit, duke u fokusuar tek rritja e çmimit të energjisë elektrike, tek uji i pijshëm, tek kredit bankare, gjitha elementët, produktet ushqimore, gjithë ato që ndikojnë drejt për së drejti në xhepin e konsumatorëve dhe që prekin shqetësimet e tyre. Edhe për të folur referuar dhe situatës problematike të krijuar dhe të përfolur ditët e fundit mes kompanisë ÇEZ dhe debitorëve të saj në zona të ndryshme të vendit, ne do të kemi mundësi të diskutojmë me të ftuarin e ditës së sotme. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Altin Goxhaj, kryetar i Zyrës për mbrojtjen e konsumatorit. Përshëndetje. Përshëndetje, Nesi që jam këtu. Është kënaqësi dhe për ne që je në studio për të folur për konsumatorin. Dhe duke qenë se unë përmenda është diskutuar këtë ditë për problematikën mes ÇEZ-it edhe debitorëve të saj ose atyre që u ka ndërprerë, le të themi, furnizimin me energji elektrike për disa ujësjellësa, ka bërë mungesën e ujit të pijshëm kjo gjë. Dhe ju keni reaguar, keni edhe një padi, keni hedhur në gjyq ÇEZ-in. Kjo është një, le të themi, një hap ndryshe nga protestat, nga ato që ne jemi mësuar të shikojmë dhe që po diskutohet në shumë zona. Është hera e parë që ju merrni një nismë të tillë, zotë Goxhaj? Jo, vetëm procesi është hera e tretë. Po kjo për ZMK-n si fush veprimin nëpërmjet kallëzimeve penale është hera e 7. Do ÇEZ-in është hera e tretë, dy çështje tjera janë mbyllur nga prokuroria. Janë mbyllur në mënyrën më absurde, siç mbyllen gjithmonë çështjet në Shqipëri. Por tashmë nuk e di si do të shkojë kjo punë, por jam i bindur që pavarësisht se drejta është në anën e konsumatorëve shqiptar, ÇEZ-i ka mundësi të fitojë prapë. Pse ka mundësi të fitojë prapë? Ka mundësi të fitojë prapë ÇEZ-i sepse sistemi është i kapur. Duhet të kthehemi në origjinë, të mënyra si është bërë kjo kontratë e privatizimit. Kjo kontratë e privatizimit është përgatitur e gjitha nga Banka Botërore, vetë ÇEZ-i ka ardhur në Shqipëri sill nga Banka Botërore, dhe Banka Botërore është institucioni i cili ka ndërtuar gjithë këtë piramidë që quhet ÇEZ, ka ndërtuar një skem të tërë të mbikëqyrjes tregut, e cila përjashton mundësinë e mbrojtjes konsumatorëve. Ka krijuar një model rregullator për mbikëqyrjen e tregut ku i ka hequr çdo shans publikut dhe konsumatorëve që të kenë të drejtë në këtë çështje, dhe gjithçka është e fituar 100% nga ÇEZ-i. Është një lojë pisët e Bankës Botërore që është bërë në bashkëpunim edhe me klasën politike. Mund t'ju kujtoj një detaj që mund këto ditë kam ndjekur me vëmendje reagimet e opozitës dhe sinqerisht më është neveritur kjo me hipokrizi e kësaj opozite që ka 3 vjet që hesht dhe sot guxon dhe flet. Ka 3 vjet që hesht për mbrojtjen e konsumatorëve dhe i ka shitur disa herë konsumatorët. Unë do ju kujtoj që kam çuar në kallëzim penal një nga drejtuesit e lartë të Partisë Socialiste, një vit më parë për fshehje provave të krimit, në vitin 2011, në 10 tetor, në 10 janar, u paraqit deputeti i Partisë Socialiste me dokumenta autentik, dokumenta ligjor të përsosur, që e kap të ÇEZ-in me presh dorë, duke vjedhur. Dhe vjedhja nuk është një çështje civile që zgjidhet me gjykata civile, as me arbitrazhe, po është një çështje që kalon direkt në gjyqje penale dhe njerëzit futen burg për këto gjëra. Në këtë kuptim politika ka qenë përfshirë edhe më herët. Jo vetëm që e kapi. Nuk ka reaguar. Jo, po këtë dua të tregoj që deputeti i opozitës i kapi duke vjedhur këta njerëz dhe të nesërmen drejtori i ÇEZ-it u fut në zyrat e Partisë Socialiste, takoi Edi Ramën dhe çështja mbyll. U mas 3 javësh dola në televizor pasi u paraqitën prokurori dhe thash, unë kam kallzuar penalisht një dëshmitar okular për fshehje provave të krimit. Pasi kjo opozitë ka 3 vjet që hesh dhe kurse ka përmendur Bankën Botërore. Në asnjë rast, edhe prapë pse nuk e përmend. Sepse duket do që të vinë pushtetet vazhdoj prapë pazaret e pista me Bankën Botërore. Dhe unë besoj që kjo është një skem e dështuar, e gatitur nga klasa politike dhe ndërkombëtarët. Por dua që t'i vej të jap atë që është Cezarit. Dhe dua të them që nëse këtu ka një krim të madh, krimi më i madh qëndron tek fakti që shqiptarët janë bërë yes men dhe prandaj çdo formues që Banka Botërore e Shqipërisë. Banka Botërore ka konflikt pastë interesi në këtë histori, mbron plotësisht interesat e një korporate të huaj dhe ka dëmtuar në mënyrë zyrtare, të qëndrueshme, të vazhdueshme konsumatorët shqiptar, duke dëmtuar skemën e mbrojtjes së konsumatorëve në fushën e energjisë. Vetëm një rast i fundit, që është $2.1 milion financim i ardhur nga taksapaguesi spanjoll në shtetin shqiptar, ku kanë qenë 2 ministri partnere, Ministria e Ekonomisë dhe Ministria e Transportit dhe Punëve Publike. Ka qenë Banka Botërore dhe UNDP-ja. 4 institucione për të shpenzuar $2.1 milion për të ndërtuar një skem të mbrojtjes konsumatorëve në fushën e energjisë dhe të ujit. Këto para erdhën në vitin 2010 dhe u harxhuan deri në vitin 2012. Këto para janë abuzuar, janë vjedhur
janë falsifikuar dokumenta, të cilat realisht kanë fshehur një pislik shumë më të madh se kaq. Mënyra se si është shkatëruar skema e mbrojtjes konsumatorëve në fushën e energjisë. Që do thotë konsumatorët shqiptar, nëse do të kishin pasur një mbrojtje të tillë, jo arbitrazh nuk fitonte kur Çezi. Por Çezi do paguante vazhdimisht në arbitrazh. Jo vetëm për shtetin shqiptar, por edhe për konsumatorët. Dëmi që është bërë konsumatorëve shqiptar kap një vlerë mbi 200 milionë euro. Ndërkohë, zoti Goxha Çez pretendon se ka të drejtën e saj ligjore për të bërë këto ndërprerje, ka paralajmëruar edhe më herët qytetarët. Në këtë kuptim vazhdojnë edhe protestat, a mund të flasim ne për fajtor dhe edhe për drejtësi nga ana e Çezit? Mund të kujtoj. Mund të kemi dhe reagime nga qytetarët në telefonit. Do ishte mrekulli. Mund të kujtoj një nen të kodit penal shqiptar, se thot për rast të ndërprerjes së energjisë për ujësjellsat. Po, do më lejoni ta lexoj plot këtë argument që kodi penal. Neni 230. Vepra me qëllime terroriste. Ndryshuar me ligjin 9XX, neni aq. Kryerja e veprave të mëposhtme me qëllim për hapjen e panikut në popullat, ose për detyruar organe shtetërore, shqiptare ose të huaja, të kryen ose të mos kryen një akt të caktuar, ose për të shkatëruar apo destabilizuar në mënyrë serioze struktura thelbësore politike, kushtetuese, ekonomike ose sociale të shtetit shqiptar, të një shteti tjetër, institucioni apo organizatë ndërkombëtare dënohet me burgim jo më pak se 15 vjet ose me burgim të përjetshëm. Veprat me qëllime terroriste përfshin, por nuk kufizohen vetëm në pika e shkaktimin e ndërprerjes së furnizimit me ujë, energji elektrike ose çdo burim tjetër të rëndësishëm. Unë lexova një nen. E kuptoj. A lexuat në këtë nen ato që po ndodh sot ditë? Unë e shikoj në fakt nëse do të kemi bëjmë veprim terrorist. Kemi bëjmë veprim terrorist. Ndërkohë është dhe një e drejta për të patur ujë të pijshëm, energji elektrike e sankcionuar edhe tek organizata. Ndërprerja që bën Çezi është një ndërprerje e cila synon të krijojë një situatë konfliktuale, sepse kërkon të krijojë presion që të sigurojë prova për gjykatën e arbitrazhit. Ajo detyron policinë që të shkojnë në zyrat e Çezit, detyron policinë, detyron shtetin shqiptar, sepse më jep një shpjegim. Ku është logjika që ajo ndërpret ujin? Çfarë do bëjë njerëzit? Do vdesin? Në ndryshim shteti apo jo? E drejtë. Ajo ndërpret ujin në mënyrë që shteti të ndërhyj për çbllokimin e ujit, në mënyrë që thotë jam hyri policia në pronën time. Që do thotë është gjitha një teatr, është një spektakël. Dhe ky spektakël dirigjohet totalisht nga Banka Botërore. Është një lojë e pisët që është bërë në Shqipëri për 4-5 vjetësh, që un kam vite që e them dhe vetëm televizionin tuaj është një televizion tjetër që ka guxuar, janë 2 televizione në Shqipërinë, që më kanë dhënë të drejtën të flas për këtë çështje. Pasi jam në censurë të plot për këtë temë, pasi Banka Botërore nëpërmjet skemave të saj të ulta dhe të poshtra që ka ndërtuar në media shqiptare, në politikën shqiptare, në institucionet shqiptare, ka krijuar një bllokazh total. Mos harroni, kanë fituar një gjyq Bankës Botërore me Bashkinë e Tiranës, me kryetarin Edi Ramën, 2 vjet më parë, 1 vit më parë, sepse unë akuzova Bankën Botërore për lojën e pisë që po bënte me projektet për rinin në Bashkinë e Tiranës. $1 milion që përdorën për fushat elektorale. Dhe pikërisht ky kryetar bashkie, që ka qenë atë kohë, tash është kryetar opozite, kanë nxjerr urdhër në mediat opozitare që Altin Goxha të mos flasi për këtë temë, do të dalin socialistët. Ku ishin këta socialistë 3 vjet? Ku i pashun këta njerëz? Dil dhe kontrollo, dil dhe fol, dil dhe bërtit, duke protestuar ne këtej, ata duke bllokuar andej. Sot ata bërtasin dhe flasin për të drejtën e konsumatorëve shqiptar. Kjo është lojë pisë dhe lojë shëmtuar dhe hipokrizi. Ata kanë fshehur një të vërtet madhe, pasi janë të përfshirë. Vetë gruaja kryetare e Partisë Socialiste është një nga ekspertët kryesorë të Bankës Botërore në Shqipëri. S'mund flasë kryetari i Partisë Socialiste për Bankën Botërore. Dhe kjo është një lojë pisë që do ta vuajnë shqiptarët më keq këto ditë që do vinë. Do të jetë një lojë që do paguajë 1 vit rresht dhe nuk di një rast më të ndyrë, më të poshtër në të gjithë Europën që Banka Botërore të ketë bërë një lojë kaq të pisë sa në Shqipëri. Unë kuptoj shqetësimin tuaj, shqetësim i drejtë dhe besoj se do gjejnë hapësirë edhe qytetarë që po na ndjekin për të dhënë opinionet e tyre në numrin tonë të telefonit. Ndërkohë, për të vijuar dhe me pjesën tjetër që ka reaguar dhe ministri Noka, i cili është shprehur se do të bëhet arrestimi, nuk do të lejohen persona caktuar të ndërpresin energjinë. E kuptoj. Unë lexova një kodit penal. Si u duket ndërhyrja e shtetit në këtë rast? Askush mund ndërpresi burimin e ujit. Qoftë edhe me deklaratë. Askush nuk mund ndërpresi burimin e ujit për konsumatorët. Askush. Nuk ka drejt askush. Borxhet që kanë palet e zgjidhin gjykatë. Ajo thotë do ikiti, pse mos shkoj shteti shqiptar, ja konfiskoj gjithë pasurinë Bankës Botërore.
Me vetë gjyqësi. Po jo për do shkojë gjykat. Do shkojë gjykat në arbitrazh për zgjidhur të problem. Që do thotë Banka Botërore s'mund të vetë gjyqësi në Shqipëri. Të zgjidhë problemet që ka në rrugë ligjore, edhe në gjyqë gjyqësisë. Ti fitoj gjyqin ti marrë lekët. Që do thotë kjo është rruga që duhet ndiqet. Por po të shohësh vetë kontrata që është ndërtuar dhe vetë këtë atë që po bën Çezi në Shqipëri është një lojë poshtër e cila synon që mbasi vodhi miliarda dollar nga konsumatorët shqiptar me vite të tëra, duke mos bërë asnjë investim, duke sabotuar të gjithë skemën, duke amortizuar më keq rretin, duke vjedhur magazinat e OSSH-s të dikurshme me bakër i cili përmbante Flori brenda, pasi bakri ka përqindje Flori, e morën këtë bakër, e shitën e zhdukën nëpër privat, e shkatëruan gjithë sistemin, shkarkuan nga puna, pushuan nga puna të gjithë specialistët e mirëmbajtjes së rrjetit, nuk u vun dorë në asnjë lloj elementi për të ndërtuar një skem të shpërndarjes së energjisë, morën parat, fituan 10 fish në asaj që hodhën, dhe tash duan të hiqin dhe të marrin edhe sa para tjera. Dhe mbrapa kësaj loje, gjatë gjithë kohës ka qenë Banka Botërore. Ka marrë pjesë në 7 seanca dëgjimore me interrogatorët e energjisë. Dhe në çdo seancë kam folur për pislikun që po bën Banka Botërore, kam dalë para Bankës Botërore, para parlamentit, para interrogatorët e energjisë, para Çezit, kam akuzuar Bankën Botërore që po ndërhyn, po influencon, po rritje artificiale të çmimeve të energjisë, po ndërhyn për modelin rregullator të mbrojtjes konsumatorëve, po ndërhyn për të prish kontratën e konsumatorëve dhe për të mos lejuar një kontratë standarde që mbron interesat e konsumatorëve, në shkeljet plot ligjit të konsumatorëve dhe përpjekjet e mia kanë qenë nuk ka patur rezultate, pra pikërisht kemi pasur një rezultat të vit, kryetari i ri që ka ardhur i interrogatorët e energjisë, për herë të parë premtoi publikisht që do të merrte në konsiderat kërkesat tona si organizatë. Dhe premtoi 3 gjëra nga protesta jonë e vitit kaluar. Premtoi që nuk do rritet çmimi i energjisë. Premtoi që do miratosh një kontratë model stabil për konsumatorin dhe kompaninë ÇEZ. Dhe treta, premtoi që do të kishte një model mbikëqyrës për ÇEZ-in në raport me faturimet e paligjshme dhe me mënyra si ndërtoheshin faturat. Këto premtime kryetari ka mbajtur, s'mund të them që si ka mbajtur, të tre e ka mbajtur, por unë do të kujtoj që interrogatori i energjisë ka qenë i gjithë një presion total të Bankës Botërore dhe unë kam akuzuar, kam çuar kallëzim penal të gjithë komisionerët e Bankës Botërore, në fakt të interrogatorit të energjisë. Mos harrojnë ka qenë një kallëzim penal i bërë para 3 vjetësh. Unë jam paraqitur në prokurori, kam paraqitur kallëzim penal për gjithë anëtarët, për gjithë komisionerët e interrogatorit të energjisë, për çështën e rritjes së çmimit të energjisë dhe për influencën që ka Banka Botërore në interrogatorin e energjisë. Zoti Goçaj, edhe diçka tjetër ndërkohë ÇEZ shprehet se ka të drejtën e saj që e thamë edhe më herët, pavarësisht se ju lexuat dhe për aspektin ligjor në fjalë. A është drejt që vetë konsumatorët të mos e paguajnë energjinë elektrike? Nuk ekziston. Akuza kjo është. Nuk ekziston fjala konsumator dhe mos pagesë. Konsumatori është ai që paguan. Ai që paguan nuk është konsumator, është hajdut. Mirë, ju do pres për pak një telefonat. Unë nuk merrem atë që paguan, janë hajdut. Nuk merrem atë që paguan. Mirë, kemi një telefonat. Atëherë, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po dëgjoj në vëmendje zotin Altin Gozaj. Po. Ne jemi dy pensionistë burrë grua. Kemi një vonë guzhin. Dhe duke paguar rregullisht, sepse ne jemi të sistemit vjetër, ne kemi edukatën e pagesës. Kur vjen puna, nuk zgjat një ditë dhe në august në fusin 307.000 lekë ujë sjellsi. I vetëm se unë la bash kam, për të qenë sinqert, duke qenë pensionist. Kurcejnë dhe pikat e ujt, edhe dushin e shturp të them bëdhem jenë javë, se duam që mos harxojmë korrentin dhe ujin. Përfundimisht ai vjen fut 307.000 lekë ujë. I them ku e kam, e ke numër në shap. Të lutem më për mend që faturën ta kam paguar dhe ta rafis librezën. Përfundimisht, më thot, është gjendje në shap. Ku janë këtë gjendje kur unë mora me zero kur lera kontratën para 6 vjetë? Atë si krija ke gjendje duke paguar më për më? Sepse është vjedhur. Është vjedhur. Është vjedhur. Do manovra në sahat në këtyre në këta ujësirës dhe këta faturës të ujësirësit, dhe të përgjigje bje. Unë nuk e kam paguar akoma, se unë nuk fletoj 300.000 lekë për muaj burrë grua. Ku të gjejën 307 e heq që ti paguaj? Kjo është, për lutem një sqarim. Zonjë, e kuptojmë shqetësimin tuaj, do të jetë shqetësim edhe për shumë qytetarë. Përshëndesim. Sistemi i modelit rregullator të energjisë dhe të ujit është një sistem i abuzuar, i ndërtuar plotësisht nga ndërkombëtarët, që është Banka Botërore kryet lojës, jo vetëm. Ju e theksoni që fillim. Jo, ne theksoj sepse unë po ju them ku fillon e keqja. E kuptoj. E keqja fillon tek ai që ta ndërton ligjin. Ka ai që të ndërton modelin rregullator, ai që të jep të drejtë dhe të heq detyrimet. Këtë ka bërë Banka Botërore në Shqipëri. Ç'do thotë me fjalë tjera? Në sistemin e ujësisë kanalizimeve është ndërtuar një lojë poshtër dhe e pisët për të dhënë artificialisht çmimin e energjisë, në fal të ujit, në mënyrë që të realizohet një qëllim final i Bankës Botërore në Shqipëri, që është privatizimi i ujësjellësve.
Njësoj që kanë bërë me energjinë duan të bëjnë dhe me ujësjellësit. E kemi denoncuar këtë skem 3 vjet më parë. Kemi denoncuar 2 vjet më parë. Dhe kemi pas një censurë të jashtëzakonshme në media shqiptare, pasi Banka Botërore ka hedhur para në media shqiptare në formën e spoteve, ku një nga kushtet ka qenë bllokimi i zërit ton për të mbrojtur konsumatorët në këtë çështje, që është çështja e ujësjelljes kanalizimeve. Tashmë kemi një kontratë e cila do të mbronte konsumatorët, por në fakt dëmton konsumatorët, pasi favorizon ujësjellsin. Zonja ka të drejtë, por zonja nuk e gjen dot të drejtën tek ujësjellsi. I thonë ata do shkosh në gjykatë, që do bëj 3 vjet gjyq për 350.000 lekë. Që do thotë pisliku që bëhet, ajo gjë e poshtër që ndërtuar në Shqipëri, nga Banka Botërore, ka qenë asimetria konsumatorit me shërbimin që merr. Që do thotë në Evropë ndalohet me ligj. Që do thotë, gjykatës evropian, nëse i vjen në dorë një kontratë e cila trajton në mënyrë asimetrike konsumatorin dhe biznesin, që do thotë konsumatori për të gjetur drejtat e tij do të shkojë në gjykatë, kurse kompania ta merr direkt në kontratë. Kjo quhet asimetri në terma ligjor. Një gjykatës evropian, çdo shteti evropian, pasi është një ligj evropian që funksionon, e merr atë kontratë dhe e hedh në koshin e plerave dhe e fillon gjyqin sikur e kontratë mos ekzistojë, sepse është e paligjshme. Pasi në Europë ndalohet asimetria konsumator. Në Shqipëri, Banka Botërore, me paratë ndërkombëtarëve bashkë me disa institucione të tjera, ka ndërtuar një model rregullator ku konsumatori nuk e gjen dot drejtën. Zonja nuk e gjen dot të drejtën, se shkon tek ujësjellsi, ata e sorollasin. Ata e sorollasin, ndesa zonja të lodhet. Pasi lodhet zonja, ata vazhdojnë prapë. Do zgjatet. Dhe pislloku që bëhet është i tillë, që ka ndërtuar një sistem mbikëqyrjes tregu në fushën e energjisë, në fushën e ujit, në fushën e bankave, në fushën e sigurimeve private, një model standard rregullator i cili nuk favorizon konsumatorin. Jo nuk jep as të drejtat barabarta, por e trajton në mënyrë diskriminuese ligjore. Që do thotë, në fushën bankare, si pasojë reformave që janë bërë dhe me ndërmjetësimin e Bankës Botërore dhe institucioneve të tjera, konsumatori shqiptar nuk ka ku të ankohet nëse nuk ka kredi konsumatore. Vetëm në rast se një kredi e konsumatore, mundet që konsumatori të ankohet te Komisioni i Konsumatorëve, kurse kur vjen puna, kur ka çështje që ka bënë me bankën, ai s'ka ku të mbrohet. Pse? Ka ndërtuar një ligj ku konsumatori nuk jepet drejtë mbrojtjes. Zoti Koçaj, një tjetër telefonat që është duke pritur. Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi, zonjë. Mirëmëngjes. U përshëndes. Me gjithë stafin që keni aty. Ju falenderojmë shumë. Dua të bisedoj me atë zotnin një çik. Po, ju dëgjon. A mund ta dëgjoj në televizori apo këtu? E dëgjoj me shumë mendje zonjë. Po, mund të na bëni pyetjen tuaj dhe na dëgjoni pastaj. Po. Në atë. Un kam një pyetje për atë zotnin. Ju falenderit për çdo gjë. Neve jemi për jashta. Zoti ministër na tha që do të merrni shtëpitë në një në dorë. As kredi në dorë se jemi të moshuar. Gjithë ato njësit kombëtare që kanë qenë. Që bën? Neve, si të dalim ne 80 vjeç për jashta? Ne po flem në për shkallët e dynjës. Kjo është një çështje tjetër problematike. Po, për ta theksuar. Jemi shoqata e mbrojtjes së konsumatorëve, jemi shoqata jo qeveritare që merr mbrojtjen e konsumatorëve. Po flasim për energjinë elektrike, për ujin e pishëm. Kjo nuk është fushë që e mbulojmë, nuk kemi asnjë aftësi ligjore. Edhe te ujti që ta nxirja. Aty do dilet. Okej, ke ujë po. Edhe për ujin, neve na vjen ujë keq, qamet. Njëherë që vjen ditët, mizerie ujë, mizerie, po pim ujë te kanaleve. A është në gjendje kjo qeveri që të na ndihmoj, apo të na hedhit na plakë për jashta? Se fëmijët na kanë ikur. Po me kërkojmë neve, vetëm të na mbysin për vjosa, në për dete, në për lumenj. Ju e keni ngritur zërin? E keni ngritur zërin, zonjë? Po. Jeni drejtuar diku? Oh, nuk kam lënë vend. Vend. Policia ka ardhur sot të rregullojeni vet. Bëheni vet. Çfarë do bëjmë neve? Pra, ta rregullojnë qytetarët, e kuptuam pak a shumë mesazhin tuaj, zonjë. Ju falenderojmë shumë na dëgjoni nëpërmjet ekranit. Të bëj një shpjegim dhe zonjës nderuar për ndërhyrjen shumë e vend që bën dhe që reflekton një hall real. Duhet ta zgjidhë ajo këtë problem? Këtu problemi është që nuk ka kusht ta zgjidhë. Pse nuk ka kusht ta zgjidhë? Flasim për ujin. E drejt për ujin. Ardha e ujit me cilësinë e duhur për qytetin e ujit pishëm është detyrim ligjor. Çdo qytetar e meriton këtë gjë, ka dhënë kushtetutë. Furnizimi publik është një detyrim, nuk është një çështje dëshire. Dhe të mos harrojmë zonja duhet të jetë mes Tiranës pa flet në këtë lloj forme. Që do thotë, mosardhja e saj një ujë cilësor tregon që ujësjellsi ende nuk e ka çuar në destinacion pra në shtëpinë e vet. Dhe gjithë kjo periudhë kohe asaj faturohet njësoj sikur të vijë ujë pastër. Dhe kjo është vjedhje. Pse? Në sezonjës nuk i vjen ujë pastër. E para, nuk i vjen gjatë gjithë kohës. E dyta, ujësjellsi duhet të mbajë përgjegjësi financiare. Që do thotë, nëse zotëris X i vjen ujë pishëm 24 orë në ditë, i vjen dhe rjetëshëm, dhe të paguan për këtë gjë,
Dhe zotërisë Upsilon apo zonjës të rast nuk i vjen ujë as i pishëm siç duhet dhe as në kohë mjaftueshëm, atëherë kjo zonjë nuk ka pse të paguajë njësoj si ky tjetri. Po, nëse flasim për këtë problem në Tiranë, mendo në zonat të tjera do të ishte. Që do thotë, duhet të kishte diferencim. Në zonat që cilat nuk janë gjendë të ofrojnë këtë shërbim, duhet të kishte diferencim dhe në çmim, gjë që nuk është bërë. Por çfarë do të thoja unë për ujësjellëse? Do të thoja një gjë shumë të rëndësishme. Enti rregullatori i ujësjellësve është një ent i krimbur dhe i kalbur në burokracinë e mungesës së mbrojtjes konsumatorëve, i cili është në luftë me konsumatorin. Do të kujtoj një detaj ligjor. Sipas ligjit, zyra e mbrojtjes konsumatorëve, shoqatja qeveritare, nuk ka të drejtë të marrë pjesë në mbledhjen në seancë dëgjimore. Çfarë do thotë seancë dëgjimore? Një vend ku dëgjohet. As të drejtë se kemi. E kanë hequr me ligj. Atë ku flitet për konsumatorë. Po, e kanë hequr me ligj. Që do thotë, është i vetmi institucion në botë ku konsumatorët nuk kanë drejtë marrë pjesë në procesin kur rritet apo ulet çmimi. Do marrin pjesë anëtarët e Këshillit Bashkiak. E kupton se çfarë lloji pjesë është bërë. Dhe dikush e ka shkruar këtë ligj. Ai emri që thash gjithmonë, Banka Botërore bashkë me ca institucione. Pra, ajo qëndron që e nisi këtë problematikë. Në Shqipëri ka një lojë të Bankës Botërore për të kapur mbikëqyrjen e tregut, për të kapur modelin rregullator, në mënyrë që pak nga pak të shesi dhe privatizoj çdo skem në Shqipëri. Sa më i dobët konsumatori, aq më me leverdi blerja. Aq më shumë rriten çmimet, sepse nëse nuk ka një zë konsumator që të mbrohet, çmimet shkojnë në stratosferë. Abuzimi është maksimal dhe kështu dalin çezet e rinj në treg. E kuptoj. Historia e çezit është tipike historia e abuzimit në mungesë të zërit konsumatorëve. Se po të kishin pas mbrojtje ligjore konsumatorët, nuk do kishin mundësi këta çezit bëni këtë vjedhje të madhe. Nuk kujtoj detaj. Një nga gjërat që kemi kërkuar kaq vjet ka qenë matja digjitale e cilësisë së energjisë dhe e dyta ka të bëjë me atë që quhet ndërprerje e energjisë. Sikur të ishte vendosur sistemi digjital, që në marrëveshje kontraktuale konsumator, që nga modeli rregullator, dhe që është një investim shumë minimal, unë ju garantoj që arbitrazhi nuk e fitonte kur çezi, përkundazi, fitonte konsumatori shqiptar. Sepse vetëm dëm shpërblimi që do i bënte konsumatorëve shqiptar do shkonte të paktën 300 milionë euro. Po mirë, si mund zgjidhet tani? Dëmi pak a shumë është bërë, ndoshta dhe vazhdon. Unë jam i zëj vetëm, Do ta paguaj çezi? Do ta shpjegoj. Unë jam i zëj vetëm, që them sa të vërteta të hidhura, të cilat i kam në censur të plot. Thash, janë shumë pak që reagojnë. Jeni dy televizione vetëm që keni lejuar zërin tim të shprehet për këtë çështje. Dhe këtu është thelbi i problemit. Unë jam me censur të plot nga mediat majtas dhe djathtas, sepse ca i komandon Edi Rama, ca i komandon qeveria, dhe unë nuk kam mundësi të shprehem publikisht dhe t'i them konsumatorëve kush është e keqja. E keqja quhet Banka Botërore e cila ka kapur skemën. E kemi të humbur gjyqin e arbitrazhit. Pse? Se e ka lëvizur skemën Banka Botërore. E kemi të humbur mbrojtjen e konsumatorëve. Pse? Se ka lëvizur Banka Botërore. U dhun çfarë do që them, e kam me fakte. Pse them e kam me fakte? Unë këtë javë do paraqes dokumenta se si Banka Botërore ka shkatruar sistemin e mbrojtjes konsumatorëve fushën e energjisë. Ku do të depozitoni ju këto? Unë do t'i paraqes para mediave, do t'i paraqes gjithë televizion, do pres 2 ditë. Nëse këto nuk do të botohen, unë do të filloj të çojnë kallëzim penal zyrtarët e shtetit shqiptar që kanë bashkëpunuar në këtë skem poshtë. Dhe unë kam një emër, Eno Bozën, që ka firmosur për shkatrimin e skemës së mbrojtjes konsumatorëve në fushën e energjisë dhe të ujit. Kam një zëvendës ministri që do të çojmë prokurori për shpërdorim detyre, që në bashkëpunim me Bankën Botërore dhe me UNDP ka bërë këtë skem poshtë. Një skem e dëmtimit të konsumatorëve shqiptar dhe ironia e fatit kush ka qenë, që kanë ardhur 2.1 milion dollar nga taksapaguesi spanjoll për të mbrojtur konsumatorët shqiptar dhe me paratë që duhet të mbrojë konsumatorët shqiptar nga energjia dhe uji, për këtë temë ishin. Për çezin erën ato para, pra për të mbrojtur qytetarët shqiptar nga çezi, u përdorën në favor të çezit kundër konsumatorëve. Dhe kjo është një pislëk që është bërë të taksapaguesi spanjoll dhe ne po e bëjmë gati dosin për ta çuar në Spanjë. Për të thënë taksapaguesi spanjoll që janë këtë krizë të madhe që janë, se ja u morën 2.1 milion dollar gjëja për ndihmuar shqiptarët e varfër, dhe këto përdorën nga ata shqiptar të pasur, nga ata zyrtar të pasur të Bankës Botërore për të vjedhur shqiptarët dhe për të dëmtuar dhe më keq në favor të çezit. Dhe unë po ju them, unë jam i zëj vetëm, por siç kam qenë gjithmonë zëj vetëm, do vazhdoj gjithmonë dhe do t'i çoj. Unë kam çuar një kallëzim penal prokurori me 8 nene të cilët të kodit penal që është shkelur drejta e konsumatorëve, që është dëmtuar shteti shqiptar, që janë dëmtuar qytetarët shqiptar dhe që është abuzuar me qytetarët shqiptar. Kundeni i parë që më kapur në çështje është 230-a, veprimtari terroriste. Sepse kështu e quan kodi penal ndërprerjen e energjisë dhe të ujit, me qëllim për të bërë presion qeverisë për të arritur qëllime të caktuara. Kështu e quan kodi penal shqiptar. Po, duke qenë se ju vetë keni evidentuar këto problematika, këto shkelje, këto procedura që nuk janë ligjore, dhe nëse flasim për pjesën e shtetit, shteti ju na i ka mekanizmat e duhura për ta monitoruar veprimtarinë e çezit, apo nuk është se reagon? Nuk ka si mekanizëm që të funksionojë në këtë moment për aq kohë sa e gjithë baza rregullatore
e inspektoriateve, më falni pak, e inspektoriateve, baza rregullatore e mbikëqyrjes tregut, baza rregullatore e rregullimit tregut të energjisë, baza rregullimit tregut të ujit, është shkruar, është përgatitur, është manipuluar nga banga botërore. Dhe këto që po them janë fakte publike. Çfarëdo që të them unë në lidhje me bankën botërore, nuk është një fjalë që po them unë, janë dokumenta. Mbikëqyrja e tregut në Shqipëri është ndërtuar nga Banka Botërore në Shqipëri. Ç'të mbrohesh? E ka ndërtuar në atë formë që mos mbrohesh. Është si puna atyre pushëve të 1939-s, që s'kishin shul, që s'kishin gjilpër në shul. Është e njëjta histori me mbikëqyrjen e tregut në Shqipëri. Kanë hequr gjilpërën. Nuk mund të mbrohet konsumatori shqiptar, nuk ka shans. Nuk ka asnjë mundësi. Është ndërtuar një bazë rregullatore në bashkëpunim me zyrtar shqiptar të korruptuar, të cilët kanë ndërtuar një model rregullator të caktuar që konsumatori mos mbrohet. Tu tregoj për Bankën e Shtetit të Shqipërisë. A kuptoni që në Bankën e Shtetit të Shqipërisë është bërë një ligj për mbrojtjen e konsumatorit financiar, ku nuk i është dhënë asnjë mundësi konsumatorit shqiptar që të mbrohet. Shkojnë bankë thonë. Banka ta merr aty ku ta merr, ti do të përzitur problemin, do shkosh në gjykat pastaj. A kupton çfarë është bërë? Edhe kjo reformë rregullatore quhet model evropian. Ç'është model evropian? Kush lejon në Europë? Të guxosh bësh ti llapislleqe. Në Shqipëri është ndërtuar një model rregullator me paratë e Bashkimit Evropian, 2.1 milion dollar tjera që janë, më fal, euro që janë hedhur në Shqipëri. Dhe është ndërtuar një bazë ku konsumatori nuk ka asnjë institucion ku ta ankohet. Absolutisht asnjë vend. Ne mund të mbrojmë një konsumator ku ka një kredi konsumatore, për shembull, prap, ke 5.000 euro. Kur ka një problem të madh, ja, nuk e mbrojmë dot. Pse? Na ndalon ligji ta mbrojmë. Kështu e kanë ndërtuar ligjin këta zyrtarët shqiptar bashkë me Bankën Botërore. Marrin çështën e siguracioneve. E njëjta histori. Nuk kemi ç'i bëjmë me konsumatorit në fushën e siguracioneve. Ka ndërtuar një ligj që ne të mos e mbrojmë. Shkojmë tek çështja e ujit. Ku të shkojmë? Enti rregullatori i ujit ka 2 vjet e gjysmë. Ka mbyllur derën për shoqatën tonë. E ka mbyllur më derën, nuk lejo të kalosh. E kuptoj. E ka mbyllur, thot, ti nuk merr pjesë seancë. Në televizion e kanë thënë trosh, po erdhat atë konsumatorin dhe nuk vim. Pse s'na kanë hedhur në gjyq? Ore zotëri. Unë s'kam hedhur në gjyq ty për shtëpinë e babës tim. Kam hedhur në gjyq për drejtën e konsumatorit. Dhe këto përballjet. Po a kupton çfarë po të them? Është ndërtuar një skemë Bankës Botërore me disa zyrtar të korruptuar shqiptar, e tillë që kanë hequr gjilpërën shulit. Që do thotë kanë ndërtuar një skemë që mos mbrohet konsumatori. A ka institucione që juve ju mbështesin? Institucione qoftë edhe organizma të tjerë? Më falni, po, organizata jonë funksionon për 7 vjet në Shqipëri dhe ka një buxhet prej 54.000 dollarësh në 7 vjet gjithsej. Jemi organizata më e varfër në Shqipëri. Keni parë me 10 euro organizatën tonë televizor apo jo? Sigurisht. Jam person i njohur që dalin për aktivitete protesta. Sigurisht. Nuk ju garantoj jam shoqata, përfaqësoj shoqatën më të varfër në Shqipëri, sepse kam refuzuar të marr paratë e Bankës Botërore. Do të paraqis këtë javë dokumente zyrtar se si un kam refuzuar 40.000 dollar që më ka dhënë Banka Botërore, sepse i kam thënë unë nuk marr para për të mos bërë konsumatorit shqiptar. Do të shihni dokumentet janë zyrtar, korrespondencë zyrtare me shefin e Bankës Botërore. Ja kam çuar letër, refuzoj të marr 40.000 dollar nga ju. Do të bëjmë publike në media. Po do t'i bëj publike këtë javë sepse kjo është java që ne kemi vendosur për të bërë publike të gjithë skemën e poshtër që funksionon në Shqipëri. Dhe me qenë se dolëm tek media, e shikoni Media News si një partnere tuajën për 2 media, 2 televizione, 4 gazeta gjithsej guxojnë dhe flasin për këto tema që flasun. Mediat e tjera i komandon ca qeveria, ca opozita dhe një nga kushtet është ne mos flasim për këtë temë. Dhe po ju them këtë me sinqeritetin më të madh dhe me zyrtaritet plot. Ju keni parë ca reklama që janë financuar në Shqipëri para një viti, ca reklama të vogla për mbrojtje konsumatorësh. Keni parë apo jo? Dolën ja 3 televizione. Një nga kushtet që janë financuar këtë televizione ka qenë ne të mos flasim. 3 emisione televizive financoi vjet Banka Botërore për mbrojtjen e konsumatorëve, me kusht që të mos përmendesh. Jo, dhe zyra jonë ishte ndaluar të merrte pjesë në emision. Dhe kanë qenë televizione të mëdha, jo të vogla. Që do thotë, kjo është një skemë censure që funksionon në Shqipëri, një skemë e poshtër siç ka funksionuar në vende të tjera të Amerikës Latine nga Banka Botërore. Mos harroni protestat në përballë që bëhen kundër Bankës Botërore. Nuk janë pa gjë ato protesta. Nuk bëhen kotat, nuk janë ca njerëz, nuk janë ca antiglobalistë po kundërshtojnë Paris. Flasim për rezultate. Rezultate. Mund të them, kemi një kontratë energjie që nuk është më se ajo që ishte, është pak më e mirë. A është e keqe sa duash, por është pak më mirë se çka qenë. Mos harroni çmimi këtë vit nuk u rrit. Ne bëm me dije të gjithë komisionerëve të entit rregullator të energjisë, se nëse do të guxonin të rrisnin çmimin e energjisë, do të çonin kallëzim penal për shpërdorim detyre, pasi çesi nuk ishte plotësuar pikat e veta të kontratës që këta të bënin rritjen e çmimit të energjisë. Që do të i kapën me presh në dorë dhe nuk u rrit çmimi i energjisë. Rezultatet kemi sa të duash. Mbajmë presion gjithë të skemë të poshtër dhe po të mos ishim ne kush do ishte bërë.
Sepse ne i denoncojmë këta dhe i denoncojmë për prokurira, i bëjmë fakte publike në ato pak media që guxojnë dhe kanë kurajën në Shqipëri. Sepse përgjithsisht media është e kapur, nga reklamat dhe nga politika. Edi Rama ka dhënë urdhër, Altin Goxha të mos dalin as një televizion dhe gazet ku ka influencë opozita të flasi për bankën botërore, sepse gruaja e tij është një nga ekspertët kryesorë të bankës botërore. Qeveria me mjetet e saj, me institucionet e saj, më ka penguar në çdo moment që unë të guxoj të flas për këtë temë, në çdo televizion. Dhe njerëzit thonë, Altin ku je, pse s'flet? Ku të flas? Kuftoj është një shqetësim i drejtë ndajnë dhe konsumatorët. Unë kam një jetë private, nuk kam një jetë private shumë të mirë, unë i kam punët e mia në rregull. Unë jam i shqetësuar për publikun, jo për vete. Unë punët e mia kam rregull. Unë jam avokat, i kam zgjidhur punët e mia. Unë kam hallin e këtyre konsumatorëve 3 milion njerëzve që po në përkëmbem nga klasa politike. Dhe sinqerisht kam një lloj acarimi personal kur shoh hipokrizinë e opozitës që flet për këtë çështje. Ku ishin 3 vjet këta? Unë i falenderoj shumë që edhe një herë tjetër ju ngritët zërin në programin tonë të mëngjesit për drejtat e konsumatorëve. Do diskutojmë edhe herë tjera lidhur me probleme me shqetësime, të cilat me sa duket vazhdojnë dhe do të kemi hapësira të tjera. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Miq të dashur, ne do të shkojmë në një material tjetër, tash e them me VIP.